Përshëndetje gjithë ju të shenjës së Virgjëreshës. Atëherë sot do bëjmë parashikimin për muajin prill edhe për shenjën e Virgjëreshës. Ju uroj një muaj të mbarë të gjithëve. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Këtë video mund ta dëgjojnë dhe të gjithë ata që kanë ascendente ose hënën në shenjën e Virgjëreshës. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali dhe shohim si do jetë energjia për shenjën tuaj. Dhe shohim javën e parë. Në javën e parë, ju shoh që bini pak të lodhur, ndoshta nga ana psikologjike, dhe kjo mund të ketë lidhje në lidhje me dashurinë për një pjesë prej jush, me njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja, dhe ju sugjerohet një pushim për të marrë kohën, për të qetësuar dhe për t'i dhënë drejtim situatave që mund të keni në lidhje me dashurinë, me njohjet ose marrëdhëniet tuaja. Ndërkohë ju shoh në dilema përsëri. Këtu kemi diellin, por kemi dhe hënën, ju i shikoni gjërat të paqarta, në një krah shikoni gjërat të paqarta, në krahun tjetër sikur gjërat dalin në dritë dhe ju nuk harrini dot që të jepni drejtim ose të vendosni një lloj ekuilibri midis mendjes edhe zemrës. Dhe shoh që dëshironi të bëni një fillim të ri, mund të jetë një fillim i ri në dashuri, ju ndiheni entuziast, dilni nga dilemat, por ndërkohë mund të jetë edhe në lidhje me marrëdhëniet tuaja, ku ju doni të çoni para. Pjesa e beqarëve dëshironi të futeni në një njohje të re dhe ndiheni shumë entuziast për këtë fillim që do bëni ose në këtë lidhje që do futeni. Dhe këtu keni të bëni me gjitha shenjat e horoskopit. Në lidhje me punën tuaj dhe aty shoh që ju mund të jeni në një punë që ju ka lodhur pak psikologjikisht dhe keni nevojë të merrni një pushim. Dhe duhet ta merrni një pushim në fillim të muajit për të qartësuar mendimet tuaja në lidhje me punën, por edhe për t'i dhënë drejtim situatave te vendi i punës, në lidhje me projektet, bashkëpunime të ndryshme ose me karrierën tuaj. Disa prej jush mund të jeni midis dy punëve, ose mund të jeni dhe midis dy situatave. Një pjesë tjetër mund të jeni dhe midis dy personave, në një njohje ose në një lidhje, dhe ju nuk dini çfarë të zgjidhni. Por gjithsesi ju shoh që do dilni nga këto situata dhe do merrni iniciativa të reja për të bërë për një pjesë prej jush, ndoshta për të vendosur një lloj ekuilibri midis dy punëve, ose ju mund të lini një punë dhe të zgjidhni një punë tjetër që ndoshta do t'ju bëjë që të ndiheni edhe më mirë te kjo punë, të ndiheni më të lumtur. Për disa të tjerë mund të jetë fillimi një kursi të ri, ose ju mund të filloni një trajnim, mund të filloni një dokumenta të ndryshme që ju dëshironi t'i bëni gjatë muajit prill. Dhe vazhdojmë në lidhje me javën e dytë. Dhe në javën e dytë kemi të bëjmë me energjitë shenjave të ajrit, energjitë shenjave të tokës dhe energji përsëri të shenjave të ajrit. Për gjithë ata që mund të kenë lidhje me këto shenja, ose ju mund të keni ascendenten ose hënën te këto shenja. Ju shoh përsëri në dilema dhe jemi te energjia e peshores këtu dhe këtu te energjia e peshores. Ju do ndiheni konfuz në një dashuri. Nuk dini, sepse ju shoh që një pjesë prej jush mund të jeni dhe midis dy personave. Dhe ju nuk dëshironi të vendosni të bëni një zgjedhje në këto njohje që mund të keni ose lidhje, por ndërkohë kjo gjë sikur ju bën pak konfuz. Ndërkohë ju dëshironi të mbroni dhe veten tuaj
në njohjet që keni në lidhjet ose në marrëdhëniet, por ju mund të jeni dhe në dilema në njohjet ose marrëdhëniet tuaja. Ju, një pjesë prej jush dëshirojnë një lloj pavarësie, por dëshirojnë dhe një lloj stabiliteti, që ju të harini, të stabilizoni anën tuaj emocionale, por mund të stabilizoni dhe anën tuaj ekonomike. Disa prej jush mund të jenë midis familjes dhe personit, varet nga situatat që ju keni, dhe kjo gjë ju bën që ju të ndjeni në dilema për të bërë një zgjedhje në lidhje me personin që keni në jetën tuaj. Por ndërkohë shoh që ju do të tregojeni pak të ftohtë gjatë javës së dytë, por do merrni dhe vendime të rëndësishme. Por këto vendime do jenë bazuar në logjik. Për një pjesë tjetër, ju shoh që mund të keni lidhje me dokumentat, me institucionet, ju duhet të jepni disa para gjatë kësaj periudhe, gjatë javës së dytë. Dhe ju mund të keni të bëni me pjesën e dokumentave për një pjesë prej jush, për pjesën tjetër mund të keni të bëni me gjëra zyrtare, që mund të jenë dokumenta ose diçka tjetër të ndryshme, ju mund të merrni si i keni, dhe ju duhet të bëni të shpenzoni dhe disa para me këtë. Një pjesë prej jush do marrin disa para dhe do ndjen shumë entuziast me këto para, por ndërkohë unë shoh që për gjithë ata që kanë lidhje me zyrat ose diçka tjetër, ju do harrini të hyni në diskutime për të sqaruar diçka në lidhje me disa para që do merrni. Dhe shohim vazhdojmë në lidhje me javën e tretë. Në javën e tretë, keni të bëni me energjitë shenjave të tokës, që jeni dhe ju vetë, energjitë shenjave të ujit dhe kemi energjitë shenjës së ujorit. Ju mungon një dashuri, ju mungon një person që mund të keni pasur në jetën tuaj, por ndërkohë një pjesë tjetër mund t'ju mungoj dhe ana ekonomike, ose ju mund të shpenzoni disa para për disa dokumenta ose situata të ndryshme që mund të keni, dhe në javën e tretë ju shoh që do ngeleni me pak para në përduar. Ndërkohë, për një pjesë tjetër, ju do ndjeni shumë të lodhur fizikisht, ndoshta nga situata të vështira që mund të kaloni gjatë këtij muaji, dhe duhet keni kujdes me shëndetin tuaj. Ju mund të keni nevojë për një kontroll mjekësor, për një check-up, ose ju mund të shkoni te mjeku gjatë kësaj periudhe, ose ju mund të kujdeseni dhe për dikë që mund të ketë probleme shëndetësore në shtëpinë tuaj, në familjen tuaj. Ju do mblidheni, flasim për gjithë ata që janë pjesën e beqarve ose për personat që dëshirojnë të futen në një njohje, ju do merrni pjesë në një festë në javën e tretë, në mesin e javës së tretë, ose mund të jeni në një grup të vogël njerëzish dhe aty do shihni një person që do t'ju tërheqi. Dhe dëshironi të realizoni diçka me këtë person. Këtu kemi shumë fort energjinë e shenjës së gafores. Në rastin tjetër mund të jetë është një person që ju do t'ju tërheqi, do t'ju tërheqi personi ju, dhe ju do ndjeni shumë entuziast, do t'ja kaloni mirë në këtë festë, por ndërkohë do mendoni që të realizoni diçka me këtë person. Ndoshta për të hyrë në një njohje të re, në një lidhje, ose për të pasur një romancë ose një flert me këtë person që do t'ju tërheqi. Për pjesën tjetër, ju shoh për gjithë ata që ju mungon një dashuri, ju mungon një person, mund të mungoj ana emocionale në marrëdhëniet tuaja, ju do tregoni me entuziazm, do jeni më festiv gjatë mesit të muajit, dhe shoh një realizim të bukur. Ju do harini të realizoni diçka nga ana emocionale në lidhjet, njohjet ose marrëdhëniet tuaja. Ndërkohë, jeni të mbështetur nga universi gjatë javës së tretë, për gjithë ata që do kenë mungesë ekonomike ose do kenë probleme me shëndetin, do keni lajme të mira gjatë kësaj periudhe dhe do ndjeni më të realizuar me veten tuaj. Ju do harini të dilni nga situata mungesash që keni ose probleme shëndetësore në rastin tjetër, ose mungesë të ardhurash, mungesë ekonomike, mungesë parash. Dhe vazhdojmë me javën e katërt.
do lëm vetë 2 letra. Dhe këtu kemi të bëjmë me energjinë e shenjës së akrepit. Kemi të bëjmë me energjinë e shenjave të zjarit dhe energjitë shenjave të ujit. Në fillim të javës së 4, ju do t'jepni fund vështirësive. Do lini mbrapa çdo situatë të vështirë që keni kaluar ose gjëra që nuk ju kanë shërbyer. Për të gjithë personat që mund të jenë midis 2 personave, 2 situatave, ose të ndiheni në dilema në lidhje me një fillim të ri që dëshironi të bëni, atëherë ju do t'i jepni fund situatave të vështira që keni kaluar. Do lini mbrapa gjithçka që nuk ju shërben më. Për të bërë një fillim të ri, mund të jetë një lidhje re, një njohje re për një pjesë tjetër, ndërsa për një pjesë tjetër mund të jetë, thamë, fillimet mund t'i merrni nga më të ndryshmet, ju merrni iniciativa për punën tuaj, mund të jeni në 2 punë dhe ndoshta një punë ju ka mërzitur dhe duhet merrni një vendim për të bërë një punë që ju jep më gëzim. Në rastin tjetër, për pjesën tjetër, në diskutime të ndryshme dokumentash, ose me zyrat që mund të keni diskutime te vendi punës me karrierën tuaj, por për disa të tjerë mungesën e një dashurie, mungesën e një pune, mungesën e parave. Ju do t'i lini mbrapa të gjitha këto dhe këtu ju presin surpriza pa fund. Dhe kur flasim surpriza, do keni, në qoftë se ju do lini mbrapa këto situata, atëherë gjërat do ndryshojnë për ju. Dhe shoh që do keni ndryshime të mëdha jo të vogla në jetën tuaj, duke bërë fillime të reja, duke hyrë në njohje të reja, në lidhje ose marrëdhënie të çoni përpara, ose dhe marrëdhëniet që nuk ju shërbejnë më, t'i lini mbrapa për të bërë fillime të reja, por ju shoh edhe në pritje të këtyre fillimeve të reja. Ju do ndjeni shumë emocional gjatë kësaj jave, disa prej jush mund të jenë në pritje të një personi për të futur në një njohje të re. Një pjesë tjetër mund të jenë në pritje të një pune, të një projekti, të një bashkëpunimi që dëshironi të bëni, sepse keni qenë në dilema, por do t'jepni fund dilemave dhe jeni në pritje të një përgjigjeje. Dhe shoh që do merrni një përgjigje pozitive, sepse ju shoh me lajme të mira në pritjen e këtyre përgjigjeve. Në rastin tjetër, ju mund të prisni një email ose në lidhje me punën, një projekt, një bashkëpunim, ose edhe në karrierën tuaj një përgjigje që ju mund ta prisni gjatë javës së 4, por është një përgjigje pozitive që ju do t'ju emocionojë dhe ju do ndjeni mirë me veten tuaj. Ndërsa për një pjesë tjetër mund të prisni përgjigjen e një personi që mund t'jeni të dëshironi të bëni një fillim të ri me këtë person dhe ndoshta jeni sepse shoh që është një person që mund ta njihni dhe në një festë dhe do jeni duke pritur një përgjigje të këtij personi. Ndërsa për disa të tjerë përgjigje mund të jenë përgjigje ekonomike në lidhje me paratë, sepse ju shoh që keni lidhje dhe me institucionet. Mund të jetë një përgjigje për disa para, në rastin tjetër mund të jenë përgjigje nga institucionet shtetërore, që ju mund të keni të bëni gjatë këtij muaji. Dhe është një muaj fantastik gjithsesi, ju shoh ju do çliroheni në fund të muajit nga situata të ndryshme që mund të keni, por ndërkohë është një muaj që ju do dilni nga dilemat, do ndjeni entuziast për të bërë fillime të reja, mund të jetë fillimi një dashurie të re, një pune të re, një partneriteti, një bashkëpunimi. Do merrni disa para, disa prej jush do fitojnë pavarësi emocionale por dhe ekonomike, ndërsa për një pjesë tjetër dhe këtë pavarësi do ta fitoni nga këto dilema që keni për të vendosur një ekuilibër në jetën tuaj. Ndërsa për pjesën tjetër ju do harrini të stabilizoni anën tuaj emocionale me njohjet që do bëni lidhjet ose marrëdhëniet, por dhe anën tuaj ekonomike. Gjithsesi, në fund shoh dhe realizim të gjërave që ju dëshironi. Dhe shoh që ju do çliroheni nga ana shpirtërore, por do ndiheni më të qetë gjatë këtij muaji. Dhe marrim një mesazh nga angjëjt, shohim çfarë ju thonë. Dhe kemi numrin 14. Ju shoh që keni bërë shumë durim ose ju do bëni shumë durim gjatë
muajt prill në lidhje me situata të ndryshme që ju mund të keni. Dhe ju thot, është e nevojshme thot që të kujdeseni në lidhje me bashkëpunimet ose me kontratat të ndryshme që ju do keni. Sepse keni bërë shumë durim, thjesht tregoni të kujdesshëm dhe prisni kohën e duhur dhe momentin e duhur për t'i dhënë zgjidhje ose për të bërë këto fillime të reja që ju dëshironi dhe për të realizuar gjërat që ju dëshironi gjatë këtij muaji, si në lidhje me dashurinë, me punën, por dhe nga ana ekonomike. Gjithsesi, kjo kartë tregon që ju do harini t'i ktheni gjërat nga negative në pozitive, ose do mundoheni të tregoni sa më pozitiv në zgjidhjen në zgjedhjet që ju do bëni, por dhe në realizime të ndryshme ose në këto dilema që ju keni në lidhje me situata të ndryshme që do keni gjatë këtij muaji. Gjithsesi, është një muaj fantastik edhe për shenjën tuaj. Ju uroj një muaj të mbar. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Ju uroj dëgjim të këndshëm të kësaj videoje.